Lulzim Basha është ndalur këtë të premte në qytetin e Pogradecit. Gjatë takimit me banorët, kreu i opozitës ka bërë të ditur se ai do të jetë kryeministri i ekonomisë dhe se ka përgatitur një plan ekonomik të fuqishëm. Basha tha se ky plan i vullosur nga ekspertët gjerman kërkon marrjen e vendimeve të prera. Unë do të jem kryeministri i ekonomisë. Unë do të punoj nga mëngjesi deri në darkë për vendet e reja të punës, për rritjen e fuqinë blerëse, për zhvillimin ekonomik, për hapjen e fabrikave, për ekonominë fort rurale. Do të filloj me uljen e taksave. Vendimi parë, ulja e TVSH-s, taksa shesht 9%. Ulja e TVSH-s do të bëjë të mundur që çdo vit shqiptarët të kenë 400 milion euro më shumë në xhepat tuaja. Përpara simpatizantëve demokrat, Basha nuk kurseu akuzat për kryeministrin Edi Rama se nuk mendon për ekonominë shqiptarëve. Për Edi Ramën Shqipëria nuk janë shqiptarët, por janë fasadat. Dhe njerëzit që bëjnë këto punë, 14 veta në gjithë Shqipërinë kanë marrë qindra milion euro tendra. Të gjithë rrethi i ngushtë i Edi Ramës. Dhe 5 veta që kanë marrë 450 milion euro koncesione, me këta rri Edi Rama ditë e natë, miliona euro tuajat i ka në xhepat e tyre. Gjatë fjalës së tij, Basha ka sulmuar edhe LSI-n. Një tjetër parti politike që ka 2 javë që flet timoni, do marrë timonin, kush do marrë timonin. E kanë fjalën për LSI-n. Vlezë dhe motra, koha e klientelizmit politik ka marrë fund. Asnjë vot për ata që ju mbajnë peng, ktheuni në shtëpinë tuaj, e jani në Partinë Demokratike, bashkoni me Republikën e Re. Votat për LSI-n janë vota në gjol. Mos e hidhni votën në gjol. Ktheuni në shtëpinë tuaj, nuk do të ketë më pazar. Kreu i PD-s nënvizoi se me reformën kushtetuese, zgjedhja e deputetit i takon popullit dhe sa ai do të ketë drejtë ta shkarkojë nëse nuk i përgjigjet.